Ju lian detën jemi mësuar të shojmë në skenat e teatrove apo në emisionit të ndryshme televizive, por rallë hera for sportit. Të shtunën a i preferoj që të mbështes ekipin e ti të zemrës, Vllaznin, në përbalin me Laçin. Si pas këndvështrimit një aktoria, i shprejt se ndeshja ishte e një niveli normal, ju nga i spektakli që duron Vllaznia, ndërsa i vjen kesh për dëmtimin e gurishtës. Unë jam tifoz i Vllaznisë, sepse kam huas një herë, po merr dikesh shumë për skenën e fundit, megjithatë futbolli i ka këto. Vllaznia vazhdon me lutje jashtë stadiumit vet dhe kjo ndoshta edhe e penalizon pak edhe moralisht. Megjithatë, futbolli është futboll edhe ne pam një futboll normal sot me thënë drejtë, nuk pam një futboll të mirë siç janë mësuar pa Vllaznin. Ne do vazhdojmë ta mbështesim deri në fund. Derisa të kena frym, si i thon, por shpresojmë që të jetë në ato nivele ku i na mësua e pa Vllaznin, sepse na vjen keq që Vllaznia është në fund të kategorisë. Por trajnerin Cungu ka vlerësime pozitive. Ai thotë se Shkodra është e lumtur që ka një strateg të tillë. Unë kam shumë shpresë te trajneri te Cungu, për mua është një nga trajnerët më të mirë që ne kemi, edhe një nga trajnerët më të mirë që ka pas Vllaznia kohët e fundit. Shpresoj që të ketë hapësirën e duhur që të punojë, sepse duhet të ketë edhe hapësirë të punojë. Ne si tifozë jemi të lumtur që e kemi. Tash ai se di është i lumtur që është sepse duhet të ketë vështirësi nga më të ndryshmet. Megjithatë, unë uroj shumë sukses atij dhe Vllaznisë. Në rinin e tij thotë se ka luajtur shumë futboll, por pse nuk u bë futbollist? Ne kam luajtur futboll, po përderisa s'jam bë futbollist, domethënë që s'kam gjen për atë punë. Gjatë ndeshjes me Laçin, aktori Julian Deda ishte gjatë gjithë 90 minutave në mbështetje të Vllaznisë. Si të gjithë shkodranët, ai shpreson që në të ardhmen kuqi blu të rikthehen në majën e futbollit.